Takimi i dytë i ciklit me fjalë të tjera mbajtur nga Instituti Italian i Kulturës u shënua këtë fillimjavë në Shtëpinë e Evropës me shkrimtaren Elvira Dones. Tema është ajo e të shkruarit në një tjetër gjuhë, ajo e ciklit që kemi zgjedhur. Në bisedën me studiuesin Fabio Rocchi, Dones rrëfehu copëza nga përvoja jetësore, si nën, grua e autore dhe natyrën multidimensionale që e ka bërë të lëvroj gazetarin, letërsin, regjin, skenarin e deri edhe montazhin. Shqipëria është pjesë e letërsisë së saj me të gjitha ngjyrat, përfshirë dhe dhunën, si në romanin Yjet nuk vishen kështu. Atë faqe kaq të zezë, kaq të zymë të Shqipërisë me 95-96 dhe nuk mund ta tregosh me doreza veshur. Sipas mendimit tim, ti nuk mund ta estetizosh dhunën. Ti dhunën e tregon ashtu siç është. Do të kisha dashur më saktë të mos e kisha shkruar, sepse në radhë të parë do të kisha dashur që ajo të mos kishte ndodhur dhe nuk e kam shkruar me lehtësi. Autoria nuk kurseu edhe episode të dhimbshme që kanë inspiruar për romanet e saj, si në rastin e personazhit Leilës tek dielli i djegur, një vajzere që ndërronte të bëhej stiliste dhe bie prehe trafikimit. Një ditë më erdhi një letër nga një nën shqiptare, nuk di si e kishte gjetur adresën e shpisime në Zvicër, atë letër unë kam akoma, dhe në atë letër ajo më thoshte: E dashur shkrimtare e njohur, vajza ime quhet Laura, ma kanë rrëmbyer para gjimnazit Qemal Stafa në vitin e parë dhe unë përkërkoj vajzën time dhe të lutem më ndihmo të gjej vajzën time dhe kish vënë aty brënda dhe fotografinë e vajzës. Pasioni për gjuhët e huaja dhe muzikën ishte pjesë e diskutimit. Unë jetoj me gjuhë dhe me muzikë. Shtëpia ime e vërtet është letërsia. Të shkruarit në italisht pas 7 librave në Shqip, thot se ishte një proces që erdi natyrshëm, pas jetesës mbi 16 vjeçare në Zvicrën italiane, por edhe shkrimeve në këtë gjuhë. Erda me atë vjeçesha e betuar, libri lindi në italisht, unë se kisha planifikuar të shkruaja në italisht. Shkrimtarja zbuloi gjithashtu edhe disa detaje nga projekti i radhës. Do të jenë dy personazhet kryesore. Është një grua, gjysmë daneze dhe gjysmë zviceriane, e cila vuan nga face blindness, dhe është dhe muzika klasike. Pra në një farë mënyre, unë zbavitem, argëtohem të bëj atë që gjatë gjithë këtyre viteve e kam bajtur aty më njanë, por ndërkohë ishin dhe histori të cilat mbi vendoseshin